Është shuar sot në moshën 73 vjeçare ikona e humorit shqiptar Zef Deda. I konsideruar si Charlie Chaplin shqiptar, ai do të mbahet mend edhe për rolin e tij si Kunati i shoku Xhemal. Na Xhemal, Xhemal, i shohën çavën e gjeran. Zef Deda nuk jeton më, por Kunati i shoku Xhemal do të mbetet gjallë në kujtesën e të gjithëve. A ke javën ti? Jam Kunati i shoku Xhemalit. Një nga aktorët më të mirë të humorit u nda nga jeta në moshën 73 vjeçare pas një sëmundje që mundonte prej kohësh. Lajmin e dhan dy djemtë e tij, Juli dhe Mariani në rrjetet sociale. Po ju dërgoj një pjesë nga hiri i trupit të tij që ta varrosni atë. Në Shqipërinë e tranzicionit, ku shqiptarët po përballeshin me sfidat e një vendi të varfër, Zef Deda me të tjera figura të ndritura udhëroa natyrë të qeshurat dhe humorin për të cilin kishin nevojë. Besa ti burr më të mirë se mu, edhe burr më Laverdon. Katër dekada të jetës së tij kaloi në teatrin e shjuar Migjeni, në qytetin e Shkodrës, edhe vetë provoi emigrimin për 6 vite, për të kthyer sërish në Adhem me 1996 dhe për të ushtruar profesionin e aktrimit. Zef Deda ka interpretuar në shumë komedi si Vëllai nga Babai, Kollovari e të tjerë, por edhe në shumë programe për fëmijë. Emrin e kam Altin, mos harroni, Altin. Kontributi i tij është mjaft i madh, saqë ai la pas një trashëgimi të vyer, duke ndërtuar një traditë të shkëlqyer edhe për më të rinjtë.